Me një rrogë kam e qa me 450 euro. Hiç, s'po muj kërqysh me dal. Me qështu, me dizga dizga. Jo kredi, jo ato, jo. E që fëmija po lypin punë, kërkun s'un po gjojnë punë, s'pi merr kërkun. E po e ka pa shkel kerri, e tash ti me hapa ma shumë. O, kon të e qu qikën në shkollë, o kon të e qu, e kanë e kara, kerri. Pi frikës, ajo njënën kam e ka pas trotuar, qikën e ka gju se që atje në foka, ka kështu qika. Ka nevojë. Po. Bravo të ka. Punëtor ko. Me majt, po, një familje shumë e mo. Po, me paga të ulta, qështu, po duhet pa qarë, me një rrogë kam e qa me 450 euro. 450 euro i merr, domethënë ti, a? Po, ma shumë s'kam. Unë e qështu në pastrim. Ka dore. Po, shtu, shka të ka nevojë me kamione, me sene, që kështu. A kërkon, a i martum? Po. A ki fëmijë? Po. Sa fëmijë keni? E kam dy vajza, një djalë. Me gjatë. Po, shka me bo, ata pa punë, gruja pa punë, veç një, shka me bo, një njeri. Qysh po munesh me ja dal? Hiç, s'po muj kërqysh me dal. Me qështu, me dizga dizga. Jo kredi, jo ato, jo, qështu. Kredi ki, a? Po, kredi, gjysën rrogës e lo kredi. Për çka kredi ma shumë ki? Po, kom i për shpi, qështu, për nevojë. Shka me bo. E, që fëmija po lypin punë, kërkun s'un po gjojnë punë, s'pi merr kërkush. A i të rritën fëmijën? Djali ka 20. 20. Po, qika e ka 21, e vogla e ka 9 vjetë. E qështu unë me qëto kam ja marra, mi pagu ilaçe, sene, shpenzime gruja, s'po mundet. A gruja është E po, e ka pa shkel kerri, e tash ti me hapa ma shumë, në përmjek ma shumë. Kur i ka ndodhur kjo aksident? Ka ndodhë që 3 vjetë. O sen, kur gjohë hiq, si ndihmojnë asë sen. Shyqyr që u kthy në jetë? Po. E pas ka pështu këtë aksident? Po, dhe, po. A më thonë që i pri qëtë aksident që ju ka ndodhë? O, kon të e qu qikën në shkollë, kon të e qu, e kanë e kara, kerri. Në vijë, të u dala nena ka shkollë. E shka me bo, ajo pi frikës, ajo njënën kam e ka pas trotuar, qikën e ka gju se që atje në foka, ka kështu qika, e gruja, po krejt i ka trosh shtu, filqit, mi nëzi se e ku në resh shtu, dhëndë. E ma shkurt me barna. Sot, a mune punu ajo? Ja, s'mu. Në punë të shtëpisë me zorë, o mu që të vënjë, që t'i banë. A po munosh mi qëndru afër, do mi ndimu? Me ndimu, shka po muj, po muj. Shka s'po muj, ku, veç me vërësia bëhet. Po duhet me një diku borxh pa, po t'je pas po t'jetë. Te pe marrë rrogën 0-0. Shka me bo? Kjo është jeta? Jeta, qështu? Ka, qysh mi majt ata fëmi? Po duhet diçka, bele më kona ata mu ma në gjitë dorën diqysh. Ku një një, shka me bo një një? Edhe se po shkojnë, po thonë, jo, marrë s'kena punë për ju. Do të thonë edhe punë po kërkoni edhe s'po Po, jo, s'ka punë për ju. Jo, s'ka, po thonë. Çka po kërkoni me punu ju për shembull? Si zgjedhni? Po për shembull, djali po me hi me naj markez kështu me pastrune se me palune e argjë, që ashtu qika, jo, i kena po dhe punëtor, s'na vynë. Nuk po na duhet. Po, nuk po na duhet. Sa po ju të shpron që kjo që s'pjo, domethënë s'pjo marrin punë. Se marrin, se 100 kërkesa i kom qu në vi, jo, kena bo punëtor, atë, se s'këshyrëmi, këshyrëmi, qështu. E unë ka po muj, qështu unë, dizga dizga, shka me bo me 450 euro, hajt, ti zamaritën veti. A vëllezër a ki? E, 5 vllazër e jena. Po. E, ai i dyti e ka me kancer, qështu. Është, e, na qështu ka po mujna privat. A ju ndihmojnë diçka vëllezër? I, jo, po ata s'kan për veti. Ata si kanë tora. Po, s'kan të ardhna. Ku me marrë ata? Më konë jashtë diku, thot njeri. Ka me bo, me këtu i shka me bo? Qështu? Me qëto, qysh po muj po mirë na. Vetëm inshallah. Inshallah, po, po. Del edhe domethënë Po më konë që e bojnë të 600, 700 rrogën, unë se kam, se të sa kam ymër, po loj. ti punon krejt. Po, shka me bo? Mi majtë qatë familje. Shka me bo? Inshallah ndihmon Zoti. Inshallah, E kish ne. o jo, inshallah, ashtu. Përshëndes. O ju ashtu, Kalofsh mirë, respekte. Faleminderit shumë.